Sekretari i përgjithshëm i OKB-s Ban Ki-moon këtë vit përmbyll mandatin e dytë të shefit të OKB-s. Fushata për zgjedhje e trashëgimtarit të postit të tij është duke u zhvilluar, ndërsa në mesin e konkurrentëve është edhe ish ministri i jashtëm i Serbisë Vuk Jeremić, i cili po qëndron shumë lart në ranglistë. Halil Mula, RTV 21. And as a follow-up on this election of the Secretary General. Korespondenti i Radio Televizionit 21 pranë OKB-s pyeti presidentin e sesionit të 71 të Asamblesë Gjenerale të OKB-s, Peter Thompson, se sa e ndërgjeshme është pjesëmarrja e Jeremićit në garë për sekretarin e përgjithshëm, si dhe i bën nder OKB-s zgjedhje të tij eventuale, pasi që sipas kodit etik dhe autoritetit të institucionit të sekretarit të përgjithshëm, ky i fundit duhet të jetë personalitet me dinjitet dhe kredibilitet të lartë. Presidenti Thompson në përgjigjen e tij siguroi se në postin e të parit të botës do të përzgjidhet një kandidat i kalibrit të lartë. Se a do të përzgjidhet më i miri, mbetet të shihet.